Ai pa telefonin tjetër. Wow, kozak! Wow, kozi nga ike! Që edhe këtu nga varri do na ike legeni. O kozak! O kozi! O kozak! A e man mend mor kozi kur bëje si kardëmë për internet? A kozi? A e man mend si... Rri atje mor se më çmende, më nxive jetën. Shifsha rok, rri atje mor burr. Na prishe morgun mor burr. Shia rok, na prishe vërrimin s'na i qa, i mut kozaku se qa një herë ta mami qifsha rok. Gjoni këtu ju, ju të dy do bëni kështu. O i. Jepi atij telefonin. Pusho, mos qeshni qifsha, mos jena varrim mor burr. Mos qeshni qifsha, rok, se keni ka ardhur me tall karin mor burr. Sa veta janë live? 14.6. Sa? 14.6. Po. O kozak. Pushoni, prej kur them, kur ndaloj unë ju filloni qani bëni. Oi. Mos qesh o kari. Ore se jena vaki që i kësha motrën s'kena ardhë me tall karin tu. O kozak. O kozi. Alman lemër kozi. O kar! Mos bëj si ujë korrot kari, ja gjo që kur të pushoj unë, gjo, ti do bësh o i. Kur të filloj unë flas ndaloti, kur pushoj unë filloj qaj prap, rrot kari. As me qaj ti rob s'di qifsha motrën. Na keni prish morgun tre herë mor burr, vaki. O kozak. E mor kozi, a më merr mor kozak kur bëje si për kësi kardërën për TikTok, unë i qiro, ti i qiro. A më merr mor rrotkari kur the dhe mu shaj dhe ti që e ngret ajakun? E? A më merr? Ja, qa ishte jeta, deri dje bëje si pjesë sëmene për internet, kam lege, kam kështu. Sot ja ku je këtu mrena. Mor kozak. O, po, po, si na ike kështu, mor kozi. E, mor kozi. E, mor kozak, a e shikon, a e shikon, mor kozak, a e shikon, a e shikon, mor kozak, që nuk është jeta gifte, mor kozak. A shikon që nuk është jeta lule, por kozak, lule, lule. Merri lule, tash ik pjesa më një lule. Na, do lule kozak, ja ti kemi pru dhe lule, se na ke qa kari gjithë jetën TikTok, lule, lule, ti kena bë kuror, ti kena pru.